Të ndëruar të rishikues, përshëndetje edhe nga unë, vazhdojmë tutje me emisionin e pasdites, me mësafirin në studio, vjen nga sporti, nga klubi Taekwondo Sulqini, klubi cili ka shënuar edhe suksese, mjaft suksese në ditëve të fundit në një garë në Tiranë, po ashtu edhe në kampionatin e Malit të Zi. Fikret Dushku është edhe kryetrajneri i klubit, mirëserdhe. Mirëgjita, fundiri për ftesën. Atëherë, paka shumë, e thash, keni pasur dy gara, ku në të dyjat garus të këti klubi kanë shënuar sukseset lakmushme, temi. Pa, zakonisht, periudha viti 2013, viti 2013 dhe 2014 tani që jemi, kemi pas një rezultat pa e gjithë dvoliqëm, mirë po në vitin 2014 akoma ashtu si që edhe kemi lejmëruar që dita ditës do të thotë mungesa e financave e bënë edhe punën e vetë që ne nuk kemi mundësi që të marrim edhe me një numër matë madhë garuzo, por edhe normal nuk kemi mundësi që të marrim edhe në përgara tjera jashtë a vendit. Për vitin 2014, do më thonë, kjo është gara e dytë internacionale dhe e tretën në përgjësi ku ishë majtë edhe kampionati i Malit Zi në Podgorisë. Sa i përket turnamentit në Tiranë, ishte një turnament internacional ku morën pjesë rreth 400 garuës, e zhvilluar në 5 arena, po ashtu kemi qenë të ftuar edhe ne si refer, kryesor në një arenë prej të kategorisë kadeteve. Kemi marrë pjesë me 3 garuës, kemi pas suksesi që ja vlen të theksohet është Medina Kanaqi e cila fiton 3 ndeshje. Dhe arrin të shpallet kampione e këti turneut. Po ashtu, javën që lam pas, kemi pas edhe kampionatin e Malit Zi, për pionir dhe junior, po ashtu kemi qenë prezent edhe në këtë kampionat, kemi pas 3 kampion të Malit Zi nga klubi Ulqinit, dhe një nxënës ka fituar vendin e tretë. Tu ishin dhe më hanë suksese saj për këtë momental, paka shumë ne po mundohemi me aktivitete, mirë po, kushtet e bëjmë paka shumë dhe vetën, këtu kemi paka shumë. Të ndalimi ndoshta edhe pak më shumë të kjo qështja e pjesëmarjes në Tiranë ishit tre garuzë? Në Tiranë ishim me 3 garuzë. Derisa këtu, edhe pse me afër kampionati Malit të Zi 5 garuës, është gjithçan varet nga financat apo... Se varet edhe prej financave, edhe pse ishte afer në Podgoricë, mirë po edhe duke shiku kronologjin, se ne kemi pas një ekip shumë të mirë, deri në vitin 2012, aty edhe faktikisht ku fillon edhe ngecja e parë, edhe pikrisht janë kushtet financiare, ku për herë parë, dhe më thanë problemi i parësor kur ishë pareqit, për herën e parë janë pareqit që në të ardhmen do të thotë nuk kemi mundësi që të marrim pjesë me një numër të madh garuesish. Ne kemi bërë përpjekje të ndryshme, kemi bërë edhe projekte të ndryshme, kemi bërë edhe programe të ndryshme duke kërkuar edhe nga diaspora, të gjitha do të thotë me plan program dhe me projekt, mirë po për fat keq përkrahja ishte minimale. Përkrahja minimale çka ka rezultuar ndoshta edhe me atë ftohjen e dëshirës për të shtruar taekwondo apo po unë të sa është vrejtur sa garuës është vrejtur ajo është vrejtur faktikisht është vrejtur pasi thash duke shikuar kronologjin për herë të parë domthon ish paraqit problemi i financave ku edhe vetë prindrit janë tërhek në një mënyrë pasi që nuk kanë pas mundësi që të kontribuojnë se ne kemi pas një lloj marrëveshje me klubin do të thotë 50% me 50% do të thotë 50% ka pagu klubin ndërsa 50% tjerët i ka pagu nxënësin, varësisht për i buxhetit. Në qovë se buxheti i klubit ka qenë i mirë, atëherë përfaqësuesi i klubit Ulqinit do thotë disa vite, sidomos për kampionatet e Malit Zi, prin vitin 2007 deri në vitin 2010, do thotë nxënësit e klubit Taekwondo Ulqini nuk kanë paguar asnjë cent. Do të thonë gjitha shpenzimet i ka marrë klubi dhe kjo ka të bëjë vetëm për 3 vite. Pastaj në vitin 2010 ishë ndjenjë një mungesë, mirë po ne nuk e kemi shfaqë të nxënësit, jemi mundu që paka shumë me marrëveshje me anë të donacioneve edhe me marrëveshje me prindërit, që kemi pasur takime me prindërit, jemi mundu që të bëjmë një zbritje dhe të mundohemi që paka shumë edhe prindërit të kontribojnë, po sigurisht prindërit e atyre nxënësve të cilët ende nuk e kanë treguar veten në sport derisa nuk kanë arritur deri te një rezultat. Ne kemi pasur edhe 8 garus në përfaqësuesin e Malit të Zi, ku do të thotë prej vitin 2008 deri në vitin 2010 kanë qenë përfaqësues
të shtetit Malizi dhe të gjithë do të thotë këtë pak a shumë kanë ra duke I lënë këto vende me dëshirën e vet dhe këtu kanë filluar pastaj edhe probleme tjera dytësore, tretësore. Do thotë duke shikuar si thashë edhe një kronologji, një parë ka filluar tek financat, pastaj kanë filluar edhe ftofja, kanë filluar edhe mosinteresimi. Shtu që ka fillu dhe një rënje. Po, nëse nuk ke mundësi që të marrësh pjesë në një garë, atëherën po, është arsytushme dëshira, dhe rënja dëshira e nxënësit, edhe se cili sportist që mirët me një sport, vërtet ka dëshirë që në të ardhmen të provojnë vedi në sport, dërisa e stërvit, është gara ajo që në dhitë. Dërisa e stërvit një sport, thot me 4-5 muaj, një vetë, 2 vitë, edhe në të moskes është një garë, atëherë, atë, vërtet edhe vullneti bjen në bje. Ku qëndron në këtë mes, federata, dhe institucioni komunës? Federata do thotë ishtë institucioni cila mirët me sportin e taekwondos edhe me klubet. Mirë po federata nuk e ka për detyr financimin e klubeve. Federata e ka për detyr pak a shumë mirë mbajtjen e klubeve. Qoftë edhe nëse ato mbrojnë ngjyrat e kombëtares malicit? Jo, do thotë taekwondoja, sa di unë shpesh e kam përmend, taekwondoja kur nuk ka pas problem për përfaqësues. Do të thonë taekwondoja, institucioni I domethënë taekwondos, federata malizi për përfaqësues e vetë të cilët I ka çu në kampionatet botërore evropiane, do thotë garusit nuk kanë pas asnjë lloj shpenzimit. Kjo ka qenë taekwondo dhe është ende. Mirë po, se përket në ndihmes financiare të klubit, nuk e kanë për detyrë dhe nuk është në plan programin e institucionit të taekwondos, ndërsa për ndihmë me rekvizita, me mjetet ndryshme, atë po, kemi pas edhe atë, mirë po kemi pas në vitet kur kanë qenë paka shumë niveli e standardit pak më ngritur, në vitin 2008-2009, ndoshta edhe në vitin 2010, pastaj ashtu si që ka fillu kjo kriza, ashtu ka fillu edhe tek institucionet me të larta, pastaj normal edhe klubet e kanë ndjekë këtë ndjeshëm. Dëvim të kjo institucioni, themi, më jafër, sepse janë banorë të Ulqinit, janë fëmijët tanë që ushtrojnë dhe ndoshta një ndim është më kuptushme për institucionit komunës? Për ambasadorët si shquhen në për fushatat derisa si duket pastaj harrohet në rregull. Ne çdo vit do thot komunës I kemi dorëzuar plan programin vjetor. Prej në vitin 2005 siç kemi formuar klubin e deri në vitin 2013. Të them drejtën vitin 2014 nuk kam dorëzuar plan program vjetor se nuk e shoh më të arsyeshme se duhet dorëzoj plan program vjetor. Pasi nuk themi se nuk na kanë përkrah, Në kanë përkra, si më thanë, në mënyrën ku ne jemi drejtu, mirë po, asë njerë dhe thotë nuk jemi përkra në plan program. To, ne, faktikisht, në muajin janar, ne formojmë plan programin e garave, po, ku duhet jemi I përgatitur se që kam pret në vitin 2014, dhe aty më duhet bugjeti që unë e ta planifikoj dhe t'indaj gjitha gare se ku marë pjesë, që mos vinë deri të ajo që unë e ti them nxënësit që në muajin maj kemi kampionatin evropian dhe duhet përgatitemi se për kampionat evropian nuk mund të përgatitemi 3-4 muaj, 5 muaj, do shta duhet një vjet për para, pasi ne kampionati evropian është një herë në 2 vite dhe ne duhet I planifikojmë këto gjëra shumë me heret dhe të vjen muaj I maj e ti themi nuk kemi mundësi me shku. Pra ndaj do të thotë këto janë problemet të cilet ne I kemi has dhe Komuna dhe thotë momental në vitin 2014 nuk kemi pas kërkes, nuk kemi bërë kërkes, në vitin 2013 kemi pas ndihma, përveç në vitin 2009 ku për herë të parë dhe thotë janë da mjetet nga bugjeti I sportit për klube, ashtu si që jeni edhe ju një informat që janë da dhe shumë klubeve tjera. Është përpiluar një ta quaj draft dokument ku ta dion edhe pse, sa keni arritur që dvihet në funksion aja që t'ja shihni hajrin klubet, lidhur me financimin e klubeve është ndjerë? Une nuk kam kur farë informate dhe nuk kam kur farë saj përket kësaj t'i këti draftit. Kemi... Sepse është, kam informacion që është krijuar një komision për t'hartuar se lidhur me financimin e klubeve. Ishtë kriju, une këtë, nuk e kam këtë informacion, une di që ishtë kriju një informacion për zgjedhjen e sportisteve, në mos qofsha gabim, a për ndarjen e bugjetit nuk kam informat, mirë po une, si që kam thënë, ne paka shumë, jo paka shumë, po ne I njofim, ligjet I kemi në përdur, për në programin nacional e kemi në përdur, thuj se gjdo heqi në duhet,
Në qoftë se Ministria e Sportit I ndan mjetet për sport për komunat ndryshme të Malizë, atëherë unë problemi nuk ishte klubet. Në qoftë se Ministria ja ka dorëzuar komunës tonë buxhetin për sport, edhe kemi qenë pjesëmarrës në disa kuvende kur është prezantu buxheti I ushqinit dhe ajo që më ka interesu mu ka qenë buxheti I sportit dhe themi që për vitin 2014 thomi ka qenë në parapar 100.000 euro, ndërsa ka kalu komplet vitin 2014 dhe nuk ka pas buxhet. Me që se ne jemi tash momental vitin 2014, mi po qofë që flasin për vitet kaluese, 2013-2012, gjithëherë dhe thot janë lejmëru që për sport si mjet ishë buxheti 70.000 euro, 100.000 euro, mi po kur ka alë puna munda, nuk ka pas. Dhe nuk e ditësh a ka ndru diçka, a duhet në një farë mënyre tjetër, une nuk kam informata, une besoj mënyrë institucionale, ashtu si që para shef regulli, une I kam pas kry veprimet e mija, kam dorëzuar plan programin, ashtu si që shkërku edhe me programin nacional sportit nga Ministria Sportit, I kam dorëzuar plan projektet, sin ministri, se edhe ministri kërkohet, dhe e kam dorëzuar në komunë, po ashtu edhe në federatë e kam dorëzuar, pasi kërkohet që dorëzohet edhe aty, plan programi I klubit se me çfarë aktivitetes ka të bëjë klubi Taekwondo Sulqini. Ndërsa kur vjen puna si duhet mu përkra ose mu realizuaj plan program, atë realizimi normal që nuk mund të realizohet as 10%. Dhe këtu ka qenë si pikë nisje dhe derisa ka ardhë, ndërsa kjo është aja akcenti kryesor, pas taj kanë fillu edhe problemet tjera, pas taj normal vjen edhe humbja vullnetit, edhe unë jam vetë trener dhe faktikisht edhe unë nuk e kam ma atë vullnetit, e kam pas dikun 2007, 8, 9, 10, derin vitin 2011, ku kemi qenë një klub që thuj se 2 herë, derin 3 herë mujë kemi qenë jashta qytetit tonë, jashtë edhe Malizë ndoshta, kemi arritë që për një sezon garës, sidomos vitin 2011, kemi arritë që të realizojmë 18 aktivitetet, ma kemi qenë në 18 gara ndërkombëtare. Dhe kjo normal të do një shumë të madhe harxhime, për atë arsye do thotë, ne tani kemi ngjesin në këtë lloj nivelit, mundohemi me disa garus të cilit endi I kemi në përfaqësuesit Malizë, mundohemi me ato garus që të paka shumë të shtyhemi dhe të pak të letë marrën pjesë me përfaqësuesin e Malizë, pasi përfaqësuesi Malizë ka mundësi që ti drejtoj në gara, por në gara zyrtare, si që është kampionati balkanik, evropian apo botëror, paka shumë me këta jemi duke punu, ndërsa saj përket ty në garave, normal ne I kemi neglizhu dhe shikom një këtu rajonale, Shqipëri, Kosovë, Kroaci, Sërbi, dikun që ofë që e shofim se kemi mundësi me marrë pjesë, shikom me marrë pjesë. Nuk keni pasur përkrahjen institucionale për t'ju përkrahur financiarisht duke ju siguruar kështu dhe suksesin, sepse talentet I keni, qëfar ju pret në një të afërm të afërt keni ndo një garë ku garusit e klubit e I këndosë ulqini do të marrin pjesë? Se për këtë garave, ne thuj se gjdo vikend kemi garë. Si do në qovë se shikom në komplet në kontinentin evropian. Thuj se është e pa mujtën me gjithë në kalendarin e garës, me gjithë një vikend që nuk ka garë. Në bastë ati kalendarit, ne në bastë e këti bugjetit tonë që ne kemi, ne planifikojmë se ku mundemi me marrë pjesë. Pastaj edhe në bastë të kalendarit shtetëror apo institucionit kësaj Federatës Taekwondo së Mali të zi, shikon ku kanë vendosë ata akcentin për me marrë pjesë si përfajsuse, që në zënësit të cilët përfajsojnë Mali në zi, mos bim në kundërshtim. Garat në të armën tani kemi disa kampe, njëherë tash momental nuk kemi garë deri në gosht, muha ne, si klub nuk do të marim pjesë në garë deri në jave në fundit mujit gosht. Tash I kemi disa kampe, do të mundohemi me këto që I kemi në përfajsuset Malit të zi, pas I pret kampionati botëror dhe evropian, në pjesën e dytë, shtu që do të mundohemi me këta garus që ti kemi disa kampe, ndoshta në Kroaci apo edhe në Sërbi, që atë të ngrisi nivelin e ty në paka shumë me të lartë. Saj për këtë ty në donacionëve tjerë, une jam falëndërus, pasi gjithmonë dhe thotë kemi pas për krahen e donacionëve dhe asë njerë dhe thotë nuk nga kanë këthy duar bosh. Mirë po donacionet nga sponsorët të ndryshëm ata nuk mjaftojnë, që ne të arrim si më thanë suksese paka shumë edhe me të lartë. Ti mbuloni të gjitha kërkesa. Që ti ofrën kushte paka shumë me të mira edhe garuzve tanë. Kështu që
nuk duhet bazohet një klub vetëm në donacionet apo sponsorët e jashtëm, duhet ekzistoj të thot një loj projekt ligjit, të cilët si cili klub dhe thot duhet të ketë bugjetin vetë vjetor në bazë të aktiviteteve, rezultateve. Ne për 4 vite, 5 vite kemi tërgu vëndet lartë, kemi tërgu se kemi punu shumë, kemi arrit suksese dhe kemi marrë pjesë në kampionatin edhe kemi arrit që prej klubit Tulqinit dhe marrë pjesë edhe në kampionatet botërore. Prandaj ne si klub e kemi bërë punën tonë, kemi tërgu se kemi pas vullnet, kemi tërgu se kemi pas rezultat, hanë e vetë mja tesh këme që paka shumë edhe institucione zyrtare të këthejnë kokën. Drejtim, na përkrahin, pasi ata janë fëmit tanë, ata janë fëmit të cilët nesër mës nesër munden që të arrinë rezultate dhe më të larta dhe çdo rezultat do thot në vende tjera do thonë çmohet dhe vlerësohet shumë. Kështu që nuk do të ishte mishi këtu tek ne të mos vlerësohet rezultati. Fikret, të falenderoj që erdhe në studio, solle informacione për shikuesit tanë të nderuar. Të nderuar miq, ishte kjo e gjitha me bisedën, pra me mesafirin në studio, vazhdoni që ndroni me televizionin Teuta.